situata nuk ka nevojë për shumë koment, ju e shihni vetë. Problemi është që nuk është era parë që ndodh kjo, është një problem i përsëritur dhe çfarë është më e rëndësishme është që nuk është për shkak natyrës, por është për përgjegjësitë të bashkisë dhe të qeverisë që nuk kanë marrë masa, megjithëse tash është rasti i përsëritur, nuk marrin masa. As vinë vetëm bëjnë një shëtitje këtu sa për të dukur që ja po interesojmë dhe realisht ju i shihni si janë shtëpit, ka njerëz smur brenda, tash i po më thonin banorët që janë edhe me Covid, edhe me oksigjen, shtëpit janë përmbytur, as kanë as ujë në shtëpi dhe interesimi është zero. Ky është problemi. Nuk jemi këtu realisht për të bërë politik, por jemi për të sensibilizuar sepse nuk ka reagimi dur. Ne para pak rreth 2 javësh ishim edhe me kryetarin e Partisë Demokratike në zonat e tjera në Sukë dhe këtë thirrje ju bëm autoriteteve, bashkisë, qeverisë, të marrin masa që mos ketë përsëritje të tilla dhe ata vazhdojnë. Ky është problemi. Banorët kërkojnë zgjidhje, nuk kërkojnë gjë tjetër. Duan që bashkia dhe qeveria t'ju japi zgjidhje. Indiferenca është në këtë rast është kriminale për mua, nuk intereson. Tash janë gjithë edhe njerëz që më thonë që janë edhe të smurë në përshpia. Sa më është 6-ta herë, si këtë radhë, si në bodhe 5 herë. Është e dhimbshme jo për faktin se dje gjatë gjithë natës me qindra familje e kanë kaluar në errësirë, për dëmet shumë të mëdha që janë shkaktuar në Bakti dhe Orendi, po situata është e dhimbshme sepse është diçka që krejtësisht mund të parandalojë. Përmbytja ka ndodhur në 2016-ën, qeveria erdhi, premtoi dëmshpërblime, premtoi zgjidhje dhe nuk dha as zgjidhje dhe as dëmshpërblime. Kuptohet që në këto 8 vite shqiptarët e kanë parë këtë qeveri, e cila me llafe dhe me 3D thotë se punon për qytetarët, por me vepra punon vetëm për oligarkët. Po janë situata të tilla që e përplasin në fytyrë pa përgjithshmërinë e kësaj qeverie, ku edhe militantët më të zjarrtë të rilindjes janë pa fjalë. Kjo është arsyeja që kudo ka zemërim dhe shqiptarët mezi po presin ta shporin këtë band që po qeverisë vendin.